telefonoj prej Suedie, po që na 4 vjet do vorresa e kom qitë në një vend të re atje, që sa vjet jem konë të Granit të mava, vesh rren, fjalë, po, ke marrë me thirret rruga vëllezërit statosi, të vorret kur me dek zëmë, se me dek do të me qu si në atë kohën e para 100 vjetë. Po flet për Fushë, po flet për Fushë Kosova, po. Jo, Mitrovic, Ah, Mitrovic. Granit, Granit Mava. Është hesh për Mitrovic. Në cilin fshat? Fshati Frashër më i madh, rruga Vëllezër Statovci. Më duket që e kam biseduar edhe një herë unë me këtë rrugë. Po, të kom thirrë, po, pasha zoti Arben. Edhe atë kolegen tonë. Tregom, që sa janë varrezat e reja të fshatit aty të vendosura? Ato janë mas luftës. Prej mas luftës aty janë varrezat e fshatit, e? Po. Përpore kanë shtim varr mi varr, se na din shqiptarë që shëlojmi. Edhe me iniciativë temen, edhe na 3-4 punëtori për ta po, edhe atje kem farë veni është i mirë, rrugën e jem mënu vetë në me shpenzimet mije, kom qele, më pa thonë që vije, bije me bagera, e shtrojmë, kur që s'ka. Që 25 mas luftës, kur që heq. Çdo, cila parti vim, kur që. Qëndra me ne do të provoj të flas me.